Nuk ju bind urdhave të policisë, gruaja nga Illinois u vërsulet me thik në dorë policëve dhe qëllohet për vdekje. Policia në Morris në Illinois ka publikuar pamjet e kamerave të vendosur në uniforma, ku shfaqet momenti ku zyrtari policor qëllon me revolver dhe vret gruan që i vërsulet me thik. Olivia Schwab, 40 vjeçare, u qëllua me tre pluma nga policët gjatë 29 shtatorit, kur policët vrapuan drejt kompleksit të panënësor ku jetonte e ndjera dhe që kishte probleme shëndetësore dhe mendore. Policia tha se Schwab filloi t'i afroi policit derisa mbante në dorë një thik, pasi nuk u bind urdhave për ta hedhur në dorë në tokë thikën ajo u qëllua. Në video dëgjohet policit që ka thënë vazhdimisht i dhe thikën, ndërsa një policë tjetër ja kishte rituar asaj elektroshokun. Në patinë e ngritur javën e kaluar nga i biri i Schwab, që ishte nën kujdesin e qendrës që trajton sëmundjet mendore, thuhet se ajo në ato momente ishte në apartamentin e saj. Ishin fqinjë që telefonuan policinë se ajo kërcenonte me vetvrasje, e në momentin që ajo refuzon të hedhë në tokë thikën, polici shkrep tre plumba mbi të.